Qysh e bën nër sy meje, qysh s'po kuptoj. O, më fal, por Zotin, mo kur s'ka me ndodhë, që tash e ngjes pamukin edhe mo kur s'ka me ndodhë, më fal, por Zotin. Babi, babi. O, i grupi ma pomadën. Përshëndetje miq dhe familjar, përshëndetje edhe juve banor. Përshëndetje, përshëndetje. Ja pra siç e dim, javën e kaluar kanë qenë të nominuar Baba, Geresa dhe Genci dhe njëri prej tyre do të largohet përfundimisht nga shtëpia për të blerë bukë. Por para se të mbyllim televotimin, do t'i marrim mendimet e opinionistëve tanë. Urdhëro babgjysh. Përshëndetje, unë jam Zeqa. Unë mendoj që ma i vogli i shtëpisë do të me shku me ble bukë, në këtë rast Genci, edhe po du me thonë që veç u dol dajoke prej mode. Se po të bëj bje, pa e qu shëp, loka, naje, derri, furë se kësha lonë. Po qysh mos me ngu more babën. Po t'ja e din që në vakt temi, na i na konë 7 vllazni, ma i vogli i ka pos 20 vjetë. Më e kom në sheshin kur heke baba në shpi bre, u dhishëm bejtute. Hollki në atë mosh i dojshim hiset, a na i dojshim pambersat. Plus u përloshëm, jo në dhina ma shumë, mu më takoj ma shumë. Edhe unë jam Shukria, veç jam çu pe gjumit, mas pari shumë bukur po dukesh sot. Unë jam mes Gresës edhe Gencit. Edhe nuk pajtohem me mendimin e Gresës që ka thonë babi do të me ble bukë, sepse ai mundet me ardhë në shtëpi i lot edhe mundet me harru rrugës me ble bukë. E duhet me çu njërin prej tyne. Edhe Genci është ma i vogli, atij i takon. Po ju banor çfarë mendoni? Unë pajtohem me mendimin e opinionistëve tonë, faleminderit shumë. E me bu me fitu njëri prej qëtyne dyve, unë e mo kurrë qitë shpi s'kom me shki, që do të dini. I think babi do të me bler rrugës ka vjen të shtëpia, you know what I'm saying. Po nëse harron, Genci has to go to buy a book. That's it. Unë mendoj. Faleminderit Genc. Tash u mbyll televotimi dhe zarfi i zi po na vjen. Që në mërë së më jasë me full? Dhe kusheret kanë vendosur që banori i cili do të largohet nga shtëpia përfundimisht për të shkuar për të blerë bukë është Genci. Ja pra edhe disa momente të lumtura të Gencit që ka kaluar në shtëpi. Siç pe shihni edhe vetë, veç një sy gjumë vjen me bu te shpia, edhe të në ditën rrugëve, kush që ashtë sy? A këni janë kuhë që pe qojna me dolë me ble bukë? Pa sheremet, qyre qa të kom ble? Ha bre ha, qa më ke ble, ha? Ta kom ble një gotë magjike, veç ja qet ujin e nxet, edhe kjo ka me ndryshu ngjyrën. Qyre që tashti, qyre? Qyqe, e qysh more kështu? Ha? Qyre more po interesant? Ha, po të pëlqen, kqyre, kqyre për mas qa ko? Pse, qa ko për mas? So here unë s'jam të shpia e të merr molli për mu, veç e kthen edhe e kqyr fotografin tem. Qyqe më qillej dreqin bardak, nashta që s'kom bo bismillah. More mu pa më dhomin sytë me të po qëtu të shpia të nditën, e le më edhe kur del jashtë me të po e ty. Ec më resh më qafe. Qyqe, e dreqi të hongtë, he. Hajde, flash, flash. Ka, se kam pagu internetin. Oh, man, o, që këtë ja marrë këti kujshis, be, ka. Që këtë ja marrë passwordin, kju. Qa bëni më një? Fal be hoxha, din se ora 10 apo din po dish ta bre, a mos e ki bre passwordin e wireless se ma kanë nalë, a din. Ty me ndi qka është ajo, djallë. Hajde, hajde e mrena këshyre qa po lipshës, di. Faleminderit, që, që. Një mëre, ajtë një. Ka, o kam bë lag, o vlla, që këtë ja restartoj, që, që. Internet. Ora 12. Shit. Qa ki jo djallë në gjysë natës, a e dalë me esja? A mund është be hoxhë me restartu wirelessin be më falë se vonë, po a din se po ka shumë lag. Shllag, ty be na nuk mojna shllag, o djallë. Po jo, jo shllag, po asi a din me hek internetin me qitë edhe një herë, a po din? Ja, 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 ty be s'di, hajde, hajde, as bëna vetë, s'di, hajde. Që më falë, më falë, që. Çka u bo mër lo? Qa më nalë mër? Këju nalë edhe këtina, qa u bo mër ka plakun e nanës. 3 i natës, he plakun e nanës. Qa u bo mër e djallë, qa ki mër e? Qa u bo be pse s'ki rrjetë shto, a si ki pagua? A, po që një muj ty be, a, pas ka dojnë, a, që, që po ti mi paret edhe pe paguj, që? E bje paret? Qysh? Që? Oh, me pagua, me pagua. Ku qysh, a thera? Jo, jo, pse, që, që? Ku ku qysh janë ju shkoj kam orgotën ma fmi me ma prish kompletin. More, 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 more. Po, po, pse më, su thy më, oj mam, su thy më, po, su thy më. Shi, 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 su thy se kryta kisha thy më, majmun, more. Pisi, Ik! Po, e theve, a? Po, ma pa hiri, pa qatë zotit, pa hiri, pa, pa hiri, Hajt, shnë është ti moshin liga, s'ki qa i bën, u thy, u thy. Qysh? Tash ti mu s'ki me mre që e kum thy gotën, a? Po hajt se s'ki qa i bën tash, shyqyr që je mirë ti, hajt, shnosh. Unë atë ditë kur e pshtova gotën ti u mrehe u mësatove, e tash ti kur e theva kishe s'po mreha. Çfarë logjike është more kjo? Mos pi bjen pishman e po mreh ma vonë. Allah hile rrehm sa sa e kam trupin e nxehtë. A muni të Ja, kom për me të parandalu mos me bë, se kur të bëhet mos, s'ki qa i bën, hajt, ruj, ik qa njena të pastaj tash, ik, ik, ik. Po të qashtu? O, ku, ku qyqa, po ku hajvan mëre, po ku i ki syt mëre, mëre, sharë mëre, po t'ja di më që kësha si kryt mëre, po t'ja i bo dallë mëre, po këqyre mëre rrugën për para ku e ki mëre, ik, ik gjyem bërlë to, gjyem bërlë, ik, ik, ik. Qashtu, o, më falë shpak. Nali? Jo, be sen s'pas ka ile. Qyre djallë janë? Me rëndësi nuk është a je rrëzu a ju. Me rëndësi është mu mësu mu qu. Se n'jetë 100 herë ke mu rrëzu, po ti s'dush më dorëzu, dush mu qu. Që ashtu du? Hajt tash, jepi apet. Hajt, shko. Që ashtu. U e taj që po sharëf. Hajde, ulu, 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 se s'është kërkush, mos tani, ulu. Okej, faleminderit. Ma mirë që erdhëm shpi, adin se ato në shtëpi publike, pa qëlla naj kush e njofsha, ma naj sene, po bëhem hurë. Po, po, po të kuptoj, mos tani. E ty a s'po t'vjen vështirë me punu në shtëpi publike, a? Që sa vjet e bën këtë punë? Pa i ty bojnë të njëjtën që ato kom punu. Boll vështirë e kom mu marrë me telefoniere veç i jam mësu, adin. Nesër po shkoj deri në WC dhe po vja, u bu? Aha, okej, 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 hajde se po të pres. Ku ku qyqe erdh boba? O, o, o bob, qa u bu mëre, a, a si shku puna? U, as mujta me shku punë se shpina më sagatej. E ti qa i ka bën shpi? Po unë e kesh në shpi me një shoqe. Qyqe, a femna po mbjen ti të shpia? Po, jo, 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 ajo doktoresh është e u ardhë me më kontrollu, o bezë se që po kam problem me shpinë, që ata? A edhe ti, a? Ku, ku? Nejse, hajt shko mere do hash në kera, kum lonë që të se s'mujta me bojt. Hajt, hajt. Ani, hajt që po shkoj. Përshëndetje. Huh, hajde ulu, hajde, unë jam boba, se më ka kallzu djali për ty, hajde. Okej, faleminderit. Bash kisha po qef edhe mu me me më gjesh një herë, po masi orë për djallë, hajt se tjera herë. Po, për mu s'ka problem, unë e moj edhe me dytë. Sa herë po do, një herë a dy herë? Pa i ty be, të këqyrëm një herë, e tani nëse kam nevojë, apet vijën e, po. Nejse, hajt se tjera herë se tash të kipët me telefonire puna atje Allah ile. Hajt, vallahi shyqyr që ju kem. Po ty be telefonire vjen, veç ma shumë ti po heke me qëta pleq se po tutëm që po na jesin dorë. A po a? Po s'kan faj be edhe ata vallahi, po kanë qef me jetu jetën sa ma shumë. Po de po. E, a po ka shumë femna ato që po punojnë me ty? A po lypnin punëtore? Se thash që qikën tem që me shti që ato të ti, nashta kishe mujt me intervenu në sen. Po mëre, s'ka, s'ka problem veç, se kum di që jeni kaq mendje hapun. Po, po qysh mos me vonë mëre, minimu njerëzve, me ja vzgat jetën. Ufa, ja s'pas na qare pa m'hi edhe mue. Hajt se unë e ta paguj një herë tani për s'dyti ja kqyrëm. Po mëre, s'ka problem, hajt deshu. E, u po. Që një të bu mëre? Po thash edhe mu se marova për shpine. Hajtë se ta ngjesh nona aty më vonë, hajtë mos tani. Po, po, po nëse doni ja u bëjna i zbritje për dy Hajde, hajde, buqe, hajde, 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 shko ty se unë e thirri më vonë, hajde, hajde, kalosh mirë. Ha nona erdha? Po be erdha, po rastisht e poshtë buqen një ish kolege, dhe ne më të se kisha po, më kish marrë malli për të. Ish kolege? O e Vlad! O isholla!